Gjuha, Xhemi, është mjeti kryesor i marrëveshjeve midis njerëzve. Është shumë e vërtetë tani, po gjuha është dhe mjeti kryesor i mosmarrëveshjeve mes njerëzve. Mua në fakt më kujtuat tani një fjalë e ujë që ka thënë Sadiu. Nuk grindën kur dy burra me tru dhe asnjë mençur me një mendje huë, ëh? Ami, po Sadiu këto vargje i shkoi përpara se në botë të vinin ata të dy. Endri dhe Tobi. Ditën e mirë. Hajt pra, ditën e martë. Qarë thua, mo, qarë thua? Mbrëmi, mbrëmi. Po, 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 më kishte hy një tuf me muçkoje në shtëpi, më dhëmi në duart, më dhëmi. Po, shko në farmaci, bli një pomatë, se të bën mirë për pickimin nga muçkoja. Më falë, për kush foli për pickime? Më dhëmi në duart nga që deshat ja u futë që në fytë, ti mbytë që një nga një. Që ke atë supos që mbanë aty në veshë? Po, cigare, ku e lash? Ma falë, këtu është farmacia? Pse? Sepse kam nevoj për një palë syze. E dukesh, dukesh, se kjo këtu nuk është farmaci, nuk e lidzon bar kafe është lokal. Farmacia është këti, nga krau tjetër, ja që andrej po vjo. Në faktu shkova të kjo farmacia 24 orëshe. Përveç prezervativve nuk shiste gjë tjetër. Edhe kishte vënë një tabel, për raste shumë urgjente, ndodhem të lokali ngjitur. A, shumë mirë, shumë mirë. E, tabela ishin ato që lexova unë në spital. Për shumë një tabel shkruante, për çdo vizit drejtohuni vetëm tek infermieret. Kurse një tabel tjetër të koridori shkruante, qytetar, ju lutem mos ta i prishti dhe këto stolat e fundit. Në qovë se i prishti, atere ulloni më mirë në tokë. Ti ku ulle? Unë ulla në këmbë. Shumë mirë këtë bërë. Edhem se tani, kur e ngre njërë në këmë nuk ka problem, po kur ngre dhe këmë në tjetër, rëzohem. I shkreti ti. E, duhet a kem nga që e kam këmë në kësu si, e ke parësit si të lodhur, si të fjetur. Se, ka në një problem nëse këmë bafle? Jo, ka problem që fëse këmë bafilon dhe gërhet. A, pa, pa, pa. Që paske ato, paske bleri ilace? E, kam bleri ca ilace. Ti të shumë pak? Sigurisht që ilace kam bleri, nuk do në të mbledh flutura. E, kuptuj. Ma falë. Qfar përmban kjo shisha për qelqi? Jo, përmban ujtë të distiluar. E, qfar shëron? Nuk shëron asgjë, ma dha farmacisti se nuk e ledzon të mirë recetën, prandaj. E shikoj, e shikoj. A mund t'i ledzoj dhe këto tjera? Ledzoj, ledzoj. Ilaci prumarson, thot. Vëretje, antidjegi dhe antikruarje. Efektet e padëshiruara, skuqje në kurës dhe kruarje. Wow! Jam ilaci shumë mira. Shumë mira, ilaci zëtol, trajton pa gjumësin. Vëretje, kujdes, shkakton gjumë. Ku është kjo farmacia? Ta thash pra, është atje, te ka i krau, ja, e shikon, ja, atje, atje. Shikon një nuse pashke po bisedon me farmacistin, po i thot s'ku mund gje një ilaç për t'heqër pikat e zeza që kam surrat. Ja po është një kanibal që po kërkon një zjarfikës tabletë se ka djegje stomaku. Ja, ja, është nuse pashke. Kanibal. Nuse pashke. Kanibal. Nuse pashke. Kanibal. Nuse e kanibalit. Vjera e kanibalit. Ja, nuse e kanibalit. Vjera e kanibalit. Po, mimi, mirë, dakord, nuse e kanibalit. Qfar ka? Ja, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Ajo duhet jetë, ajo që thua ti, se edhe unë kam filluar të më shikoj mirë nga sytë ashti. O, bo, bo, bo. Po, ka shumë mundësi që të kem nevoj për një palë syze. Me gjithse, nga afër shikoj mirë, po, nga largë... Je shumë i gjatë. Ku shjeti se nga largë unë kam filluar të kem munges memorje? Ke shumë që je këtë gjëndje? Për cilën gjëndje ke fjallën? Qfar kohë e thua? Për qfar e ke fjallën? Asi që ke... Kush po fletë? Ti fole? Pu, pas ka qënë spital. Edhe unë isha spital. Vetëm i ndryshim të vogël. Unë të kënjësht e ti të këtesa. Tamam, tamam. Kur shkova në spital, më doli për para mjeku rojes. Në fakt kisha përshtypjen se mjeku i rojes është roje, mjek edhe mba një pistolet në dorë. I thash ku e ke pistoletën. E ke shumë gabim. Au. Po, mjeku rojes zakonisht mba një antitank të mafë në krah. Pa, pra, po, se ky mu duk mu tipi quditëshëm. I thash, o doktor, po më dhëm shumë këtu i thash. Shumë mirë. Shumë mirë dha, ullu atje. Po jo me i thash, po më dhëm këtu. Nëse zdo atje, tha ullu atje. O doktor i thash, nuk më dhëm basa atje, asa atje, më dhëm këtu. Pusho, pusho se sa herë të digjoj ty, më dhëm mëlqia më dhëm. Ta kam thënë një qindë herë, mos ha mëlqi. Po qëfar të ha si pas teje? Ku digjoj, shive me rrugës. Pusho! Më tha këj mjeku i rojes. Hadi tani të vizitojmë. Shumë mirë. Ja, tha, këtu pas kemi një ftohje, këtu pas kemi pak bronshit. Ashtu i thash, mirë unë që kam smurë, po ty kushtë anë gjiti?
Si përfundim çfarë kishe? Kisha një ftohje virale. Ah, e kam dëgjuar në lajme, është një virus i rrezikshëm, virus tropikal. Po si t'ja bëj unë? Problem është. Megjithëse thonë që zgjidhja më e mirë është sa më shumë lëng portokall. O, të falinderit, nuk e kisha dëgjuar. Nuk ka problem. Oh, më fal. Çka ka? Më fal, kemi një problem. Çfarë problemi ka? Si t'ja mbush mendjen virusit që t'pi lëngun e portokallit? Po mere, tregoj një prav, merë një hink, pastaj dhe hidhja lëngu në sipër. Êshtë pak pekanjoz, e? E, mas pëthuaj, po nga anoreksia. Po stoj që i kënë zirë shëtitje virusin, i ke përdi një akullore. Tu të klotrat. E, ta mam, more ti, more ti, qëfar do këtu ti? Ka marru të marrë pak arsenik për vjerën. Ke marrë recet me vete, përshë? Jo, mi jo, ka marrë fotografin e vjerës. Shaka. E jotja kjo. E vjerës. Pase arsenikut. Kupte, kupte. Po, më filloj dhimbja kokës. Më falë, ke një aspirin aty? Jo, nuk kam aspirin. Nuk pas ka aspirin, a? Jo, pra, nuk kam aspirin. Po si ka mundësi që nuk pas ka aspirin? Po nuk kam aspirin me vete, ti, në qofë se do prezervativ, shko blia tje ke farmacia 24 orëshe. E mos, më shkej sytë mua këtu në mes të rrugës. Kërko prezervative dhe më thua, më nëmja aspirin. Po jo, mi jo. Jam me migrenë, vuaj nga migrena dhe më bëhet tik nervor. Po, po, pa mi shëtita gjithë farmacitë dhe vetëm njëri më mbaroj punë. Tregoje! Tregoje, more, tregoje! Tregoje! A ta tregoj një histori? Po, më tregoj, e... Ba, tha, farmacisti. Dhe ta farmacisti. Shikota, edhe unë vuaj nga migrena. Dhe këto që po të temta nuk i kam nga përvoja ime universitare. I kam nga përvoja ime jetësore. Po, që përvoja universitare? Farmacistët e bëjnë universitetin vetëm që të mësojnë se si të paketojnë i lachet. Asu se kuptoj që duhet universitetin. Edhe tha, unë tha, sa herë dal nga puna, shkoj në shtëpi. Kam një shtëpi shumë të bukur, shumë të bukur. Tha farmacisti. Po, edhe ma tregoj vëndin, ma tregoj. Kur hiki në shtëpi, tha, kam një vask me hidromasaj shumë të mirë me ujtë e ngrotë. Ri brënda një njërë. Pasaj kalon krua e tha dhe me syngjerë më het pak ujtë e ngrotë të koka. Farmacistik shumë. Filloj të shërruhem, ta filloj të shërruhem. Pasaj ta krua e shko në dhonë të gjunin, edhe unë shkoj tha që mos bëjmë dashuri. Êshtë dorë me një dhe ta heqë dhimin e kokës. Mos më thuaj. E provova? E provova? U shërruva. Je më mirë të shiqyr. A, sa shpit bukur kishtë a i farmacisti. A diti cili është kulmi për një farmacist? A ta themun, a ta themun. Të lutem ta themun se ke gjithë kohën që fletë. Të lutem ta themun, a ta themun, ta themun. Po thuaje, thuaje, ha thuaje. Ti, more, ti thuaje, ti thuaje. Qfarë them? O, dhe, kushtu kulmi për farmacistin pra, ha, ha. Kulmi për një farmacist është të shesë sa më shumë ilaqe për jashtitjet. Shiko, nuk të bëm për të qeshur, po të bënd t'i ashqis është mira, ma. Ajt pra, dit në premte. Ajt e dit në mërkur. Ilacet, por ilacet. Vire ilacet tu.